Yes, you know, and we know that is the heart of the case. We know our own here. Seanca e sot me gjykimit të Fatmir Limajt dhe të tjerëve të akuzuar për krim të organizuar dhe shpërdorim detyre ishte e tensionuar. Kjo pasi që pala mbrojt se sidomos i akuzuari Limaj kërkonin vazhdimisht që të respektohej ligji. Limaj po kërkonte përgjigje nga prokurori rreth raportit të eksperteve për analizimin e SMS-eve dhe komunikimeve të cilin e raport ai e quajti zemra e lëndës. Kjo është zemra e lëndës. Prokurori Charles Hardway bëri të ditur se ka kërkuar sqarime nga ish prokurori i rastit, por se nuk ka marrë përgjigje. Si rezultat, Fatmir Limaj dhe të tjerët kërkuan që seanca të shtyhet me arsyetimin se nuk po u respektohen të drejtat të tyre në procedur. Ne kërkojmë përgjigje në pyetjet e prokurorit. The prosecutor asked questions and there is no answers. We are not expecting. Si ne mos të dim seancë me kalume. And you issued a decision. Pse jeni në kalume me shtyj seancën dhe se të shtyj? Në të gjithë rastin e kalume me shtyj. Adjourned the session last in the last session and now not. Dhe ju kishni për të gjithë rastin e kalume. And you adjourned the session for the very same reason. Çfarë do të thonë kjo me vardu se thonë? Lima e quajti skandal rastin e tij. The prosecutor is duke mend ja persecuted me for 9 years. Dhe ju sa të thoni shalla mos më përgjigjeni më. Kërkesa mbrojtjes dhe e të akuzuarve për shtyrje të seancës u refuzua nga gjyqtarja Maria Tuma. Ajo mori vendim që të vazhdoj marja në pyetje dëshmitarit Ali Alio, me arsyetimin se prokurori nuk do të bazohet në dokumentacionin në fjalë. Por seanca u ndërprej pasi që dëshmitari Alio kishte shkuar në emergjencë për një rast familjar.